Jemi kthyer në studio në këtë pjesë të tretë do të flasim për një temë të shëndetit me partnerët tashmë të përhershëm të programit ton, Spitalin Amerikan. Sëmundja për cilën do të flasim sot quhet apnea nokturne, një sindrom e bllokimit të frymemarrjes gjatë natës, që me sa duket është goxha e rrezikshme, jo vetëm se dëmton sistemin respirator, por mund të shfaqë edhe probleme të tjera, madje edhe të rrezikshme, mjaftueshëm, të konsiderueshëm për jetën. Do të flasim për këtë dhe për gjithë trajtimet që mund të merren në lidhje me këtë sëmundje me doktorin që na ka ardhur sot i ftuar në studio. Ai është doktor Andrea Palmieri, mjek otorinolaringolog ose ORL në Spitalin Amerikan 3. Mirë se erdhët. Grazie. Faleminderit. Doktor, çfarë është apnea nokturna, për ta kuptuar dhe për ta shpjeguar pak më në detaje për teleshikuesit? Obstructive apnea syndrome is a syndrome. Apnea obstruktive është një sindrom. That means that there is a block of the airways during the sleeping. Që do të thotë se ka një bllokim të rrugëve të frymemarrjes gjatë gjumit. This kind of blocking of the air can cause a lot of problems if protracted. Pra kjo lloj bllokimi i frymemarrjes, nëse vazhdon, mund të shkaktojë shumë probleme të rënda. This is a very important syndrome because there are about 40% of the population interested. Kjo është një lloj sindrome e cila përfshin rreth 40% të popullsisë. 40% është shumë e lartë. This syndrome starts from the snoring. Kjo sindrom fillon me gërhitjen, continues with light apnea, fillon me një apnea të lehtë, and continues with severe apnea. Dhe pastaj përshtellohet në një apnea shumë të rëndë. Pra çfarë ndodh praktikisht? Njeriu është duke fjetur në gjumë dhe i ndalon frymarrja e tij. Për sa kohë ndalon frymarrja? Certain people can make a stop for 40 seconds, 1 minute and more. Ka disa persona të cilëve ju bëhet një bllokim për rreth 40 deri në 1 minutë. Yes. Kjo është e rrezikshme për jetën. Yes. The husband or the wife are very scared about this because the first person that can notice this is the wife of the husband, and the patient come to my office first step because the wife of the husband or the husband said to him, go to the doctor. It is very important. Personi I parë që e vëre këtë është bashkëshorti ose bashkëshortja e pacientit në këtë rast, I cili vëre një bllokim të gjatë të frymemarrjes gjatë gjumit. Cilat janë simptomat e para të kësaj sëmundje? Yes, the first symptoms are the loss of capacity of concentration. Simptomat e para janë humbja e kapacitetit të përqendrimit, përgjumësia gjatë ditës. The most important symptoms are hypertension. Por simptomat më të rëndësishme janë hipertensioni, arrhythmias of the heart, aritmia e zemrës, stroke of the heart and një stroke of goditje the në brain. zemër, gjithashtu dhe goditje në tru. And this is sure the story of the Kjo është një histori e sigurt të kësaj sëmundje. Okay, always make this. Gjithmonë është ka këtë Not in problem. 1 year, but maybe in 10 years. Ndoshta jo në 15 vitin e years, parë, por pas if the 10, patient 15 vitesh, don't care about this symptom. nëse pacienti nuk kujdeset për këto Është e simptoma, rrezikshme. mund të shkaktojë këto probleme. Mund të jetë fatale. And I repeat, Dhe there is përsëris, 40% of the people që është 40% të popullsisë that suffer që e about vuan this disease. këtë lloj Që do të sëmundje. thotë with the snoring. Me fillon me gërhitjen, gërhitjen. po. Pra 40% e popullsisë mund ta kenë këtë lloj simptome, fillon me gërhitjen, pra njerëzit paktën që gërhasin këtë gjë e dinë se dikush ja ka thënë. Edhe nëse jetojnë vetëm një moment kanë qenë me dikë që I ka thënë ti gërhet shumë natën, për shembull. Kështu që kjo shenjë duhet të na bëjë që të jemi pak më të vëmendshëm dhe gjithsesi mund ta bëjmë një kontroll tek mjeku. A mund nëse ti thjesht dyshon dhe ke gërhitjen të theksuar, a mundet ne të shkojmë pikërisht për këtë arsye tek mjeku dhe të bëjmë një test për të kuptuar nëse ne vuajmë nga kjo sindrom? Absolutely. There is no unique test. Padyshim, nuk është se ka një test I cili është specifik dhe I rëndësishëm. Usually, the first test is a visit to the otorhinolaryngologist. Por hapi parë është një vizitë me mjekun ORL to make a nasolaryngoscopy. për të bërë një nazolaringoskop. Okay. The second test is or the Testi I dytë polysonography.
ose or polinostografia, the sleep endoscopy. ose një endoskopi në gjumë. These are the two most important tests. Këto janë dy testet më të rëndësishme. Pra polinostografia, Polysonography means that you must sleep attached që do të thosh se duhet to të a flini computer. i ngjitur me një pajisje që është e lidhur me kompjuterin. Pra And duhet të this- flej një natë në spital, Yes. i bie, pacienti. Yes. Po, duhet të yes. flej në spital. And this computer can relieve the apneas Ky kompjuter and, mund të masi sa apnea bën, and the saturation of the blood pressure, furnizimin e oksigjenit në gjak, presionin e gjakut, and make one kind of diagnosis. dhe të bën një lloj The diagnoze. severity of the problem. Pra, pjesën më të madhe të problemit, Okay, polysonography. polinostografia. And the sleep endoscopy can make not Ndërsa sleep only endoscopy the gravity, nuk the bën vetëm stadiation of the gravity of the problem, stadimin e gradës së problemit, but can make the site por mund të na tregoj dhe ku është pika e bllokimit të frymarrjes. And E this is very qartë, important. e Dhe kjo qartë. është më e rëndësishme. What is this? This Çfarë is është a kjo? simple examination. Është një ekzaminim tepër më i thjeshtë. We reproduce with a light anesthesia. Ne riprodhojmë me një anestezi shumë të lehtë, një proces normal të gjumit, And with a little camera, I go dhe me from anë të the një nose kamere to the shkojmë nga hunda larynx deri në laring to see where the air për is të parë se ku bëhet pika e Ku bllokimit të ndalon ajrit. ajri, po. E Okay? qartë, e And qartë. so we can make a diagnosis Pra në këtë mënyrë of mund the të bëjmë një site diagnozë of të the blocking, pikës së bllokimit të and we frymarrjes can take one decision dhe about the therapy. vendoset një mënyrë e trajtimit. Mendoj që duhet dëgjuar me shumë vëmendje e gjithë kjo bisedë me mjekun, duke pas parasysh që përqindja e njerëzve të prekur nga sindroma e apneas nokturne, pra ndërprerjes së frymarrjes gjatë gjumit që ka shumë e lartë. 40% e popullsisë preken praktikisht sipas statistikave. Sindroma e parë ose shenja e parë që nga gërhitja. Nëse gërhisni fort, është mirë që të bëni një kontroll dhe një test tek mjeku për të parë nëse vuani nga kjo sindrom apo jo. Ne kemi xhiruar rastin e një vizite me doktor Palmieri në Spitalin Amerikan 3, le të shohim se çfarë ka ndodhur. Ajo është një sindrom e bllokimit të frymarrjes që ndodh zakonisht gjatë gjumit të natës, por edhe gjatë gjumit të drekës. Apnea nokturne shkakton probleme të mëdha në aparatin respirator dhe kardiovaskular, sigurisht edhe në sistemin nervor. Kur një person qëndron mbi 25 sekonda pa marrë frymë gjatë gjumit, atëherë ai duhet të konsultohet me mjekun pasi konsiderohet që ka sindromën apnea nokturne. Në Spitalin Amerikan 3, doktori italian Andrea Palmieri gjatë një vizite me një paciente na shpjegon hapat e ekzaminimit të kësaj sëmundje. In base al livello noi sceglieremo il tipo di terapia. Në bazë të nivelit përcaktohet dhe terapia, bëhet diagnoza, si fillim me një vizitë të tillë në ambulator. Hapi i dytë është një sleep endoscopy, i cili është një ekzaminim jo invaziv, që bëhet në gjumë në sallën operatore kur i prodhojmë një gjumë normal dhe me një nazofaringoskop, si ky që pam tani. Arrim të kuptojmë eksaktësisht ku ndodhet obstruksioni i kalimit të ajrit për pacientin. Kjo sëmundje sjell komplikacione të shumta si hipertensioni arterial, aritmit, më pas deri tek infrakti i trurit. Më të prekurit janë personat mbi peshë që kanë qafën e shkurtër apo çrregullim në nofullën e poshtme. Në Spitalin Amerikan, kjo sëmundje ekzaminohet dhe kurohet plotësisht. Ky ishte materiali. Nuk e di si janë zonjat tona të publikut me gërhitjen. Kush gërhet natën nga juve? Kemi zonja që gërhasin? Kush gërhet shumë? Pra kush e ka të lartë zërin gjatë gërhitjes? Pra amplituda e zërit është e lartë, duhet patjetër që të bëj një kontroll sipas mjekut, sepse sëmundja nëse lihet ashtu, anashkalohet edhe mund të kalojnë disa vite, ajo mund të kthehet pastaj në një fatalitet të vërtet. Sometimes the apnea can Ndonjëherë appear apnea without snoring. Mund të duket Ah, mund të without jetë dhe any pa noise. gërhitjen, pra pa This zhurmën. Nga një herë. This is another Është trick. problem. Kjo është një lloj, një hile, le të Në themi, e këtë kësaj rast, sëmundjeje. luma ai që ka dikë pranë natën që mund të dalloj kur frymarrja ndërpritet për një moment. Exactly. Pikërisht. E qartë. Mirë, cilët janë pacientët e predispozuar për këtë lloj sindrome?
The most risk patient is the obesity. Pacientët më të riskuar janë të parët, janë The bipesh. obesity is the most Obeziteti important risk factor është një faktor risku shumë i lartë, because the obesity can store the fat in the sepse upper obeziteti mund të bëj aerodigestive tract, mund të bëj bllokimin e medhjam, pra të rrugët e sipërme të frymarrjes, especially in the tongue and the pharynx. sidomos tek qafa dhe tek gjua dhe tek faringu, So it can close the airways. që kjo bën një bllokim të rrugëve. The second most important factor is the retropositioning of the mandibula Faktori i dytë i rëndësishëm është pozicionimi mbrapa i nofullës së poshtme, because the tongue is attached to the mandibula. sepse gjua është e ngjitur në mandibul, pra në And so if nofullën e the mandibula poshtme. is retropositioned, when you lay down, Pra, nëse një person e ka nofullën të pozicionuar mbrapa, gjua bën bllokimin e rrugëve. And the other most important factors are Faktorë të tjerë të rëndësishëm nasal janë septum deviation, nëse kemi një septum të devijuar të hundës, hypertrophy of the mucosa of the nose, është hipertrofia e mukozave të hundës, sinusitis, në rastet ku kemi sinuzit, hypertrophy of the tonsils and the soft palate. This is one of the most important. hipertrofi të bajameve dhe të qelzës së sipërme. Okay, and the laxity of the muscles in the Dhe ndonjëherë është dhe rënja e muskujve të hipofaringut. Përpara se të flasim për trajtimin e kësaj sëmundje, dua të di dikush që është aty pranë, cila është ndihma e parë që t'jep, besoj zgjimi i personit apo jo? No, we can Wake up. him up. Wake. Finish. Dhe nëse ai është vetëm, nuk ndodh që personi të zgjohet nga bllokimi frymarrjes, vjen një moment të zgjohet, mund të ndodhë që të zgjohet vetë? Yes. Mund të ndodh. It is not. This Po, is the normality. Zakonisht kjo është normalja, pra Okay. që pas një apne pacienti të zgjohet. Yes, Aha. after one minute and a half, 2 minutes. Pas një minutë e gjysmë, ndonjëherë vetë pacienti Zgjohet zgjohet vetë. dhe Okay. Mirë, kjo që nga Yes, paktën yes. më pozitive, le të Yes. themi, nuk se e mendua më të rënd në fillim fare. They were Mund të zgjohesh, thinking- por gjithsesi duhet të kuptosh që pse erdhi ai zgjim. Ti këtë gjë nuk e kupton apo jo? Patient can notice this because he has or she has a sudden waking up during the këtë night pacienti e vëre për shkak se ai zgjohet pa pritur nga gjumi with air hungry. me një mungesë të ajrit. Mungesë ajri. Yes, it is the most important symptom. Është simptoma më kryesore. Dhe nëse ndodh kjo, urgjent tek doktori për trajtim, tek mjeku për trajtim. Cilat janë trajtimet e apneas nokturne? The gold standard for the treatment Standardi gold për trajtimin e of the apneas OSAS is the CPAP. është një mask që quhet CPAP. But this mask is a big mask that you must put, Kjo është një maskë e madhe që duhet mbajtur në fytyrë për gjatë gjithë natës. and this mask can insuff the air inside the upper Kjo maskë digestive bën tract, shtyrjen e ajrit tek rrugët e frymarrjes, in the nose and the tek mouth, hunda dhe nga goja, and you can sleep without dhe mund apnea. të flesh pa patur apnea. Për sa kohë mbahet kjo mask? All life long. Për gjatë This is gjithë gjatë the gjithë jetës. problem. Ky është jetës. problemi. This is the Problemi është që problem. maska duhet This is mbajtur the Pra kjo gjithmonë. është një sëmundje që nuk ka një trajtim që të kurohet? Yes. Thjesht We can- duhet mbajtur në kontroll. Not prevented, but keep under control. Jo ta parandalojmë, por mund ta mbajmë në kontroll. It is a therapy. It is Kjo është real një formë therapy. terapie ama. But it is really not a big compliance by the patient. Por nuk është shumë e pëlqyeshme nga pacientët. All the studies says that the patient Të can gjithë sleep studimet more thonë që than 3 asnjë hours. pacient nuk mund të flejë më shumë se S'është 3-4 orë me komode, të. s'është komode, është e Nuk vërtet. është. And so in some patients, Por në okay, disa pacientë we can help the patient mund të ndihmojmë with the pacientët surgery. me një ndërhyrje. Okay? In selected patients, Në pacientë të we can caktuar have a completely resolution of the symptoms. mund të kemi një përzgjidhje të plotë të simptomave ama. Yes. Çdo të thotë pacient të përzgjedhur. Mbi ç'kriter përzgjidhen këta pacient për të bërë këtë What do you ndërhyrje? mean? The patient has problem of nasal septum Që do të thotë se deviation. pacienti ka një problem që e shkakton nga septumi i devijuar. So nasal blocking we can resolve Pra, nëse surgically. bllokimi bëhet në Nasal hund, blocking. mund ta rregullojmë në ana kirurgjikale frymarrjen. Nowadays nasal blocking is resolved in E 2 qartë. days. Ditët e E sotme qartë. frymarrja e hundës E shihet qartë. në 2 ditë dhe pacienti nuk ka më asnjë problem. Or the patient has a big blocking in the mouth. Por with ka dhe pacientë që a kanë big një bllokim hypertrophy të of the madh tek tonsils goja, ku and kanë the një soft fryrje palate. shumë të madhe të bajameve dhe të qelzës së sipërme. And we can help him with
tonsillectomy Mund të ndihmohet me heqjen e bajames and the reshaping complete of the soft dhe palate. bëjmë një riformim të qelzës së sipërme. Because the soft palate don't go like a curtain Sepse behind to close the Qelza shkon si një perde dhe e mbyll atë rrugë Pra, të kalimit. për disa pacient mund të kemi një trajtim definitiv. So for Për some disa. patients we can have a permanent Për disa të treatment. tjerë, për disa të tjerë Now, është një trajtim I që must zgjat gjithë explain another jetën. thing. I must Po. explain another thing. Duhet të shpjegoj edhe diçka The tjetër. gold standard for the surgery is a bimascellar advance. Standardi më i lartë i kësaj ndërhyrje është që të bëhet një avancim i nofullës. Okay, both. Të dyja, të sipërmes dhe But poshtë. it is a really heavy and Por hard është shumë i rëndë surgery. dhe një ndërhyrje shumë e rëndë dhe e vështirë. And can't permit to the patient to eat normally for Kjo 1 month. e ndalon pacientit You haj have normalisht the për një mouth muaj, closed do by mbaj the- gojën e mbyllur some elastic, nga disa and plastik. you have a not very good complaints Dhe for this surgery. nuk ke një rezultat të mirë nga kjo ndërhyrje. No, the result is very good, but the complaints of the patient is Por ankesat e difficult. pacientit janë të vështira. So, in this way, with bimascellar advancement, Por we në can këtë have mënyrë pra me 80% avancimin e of nofullës, resolution. zgjidhet rreth 85% e problemit. The other surgeries that can permit about 65% Ndërhyrjet e tjera it is që na not lejojnë bad, absolutely, 60 deri në 70% që është shumë mirë dhe kjo, are the surgeries that I told you before. janë ndërhyrjet që ju përmenda pak më përpara. The resolution of the nasal breathing. Zgjidhja e with the frymarrjes me surgery, hundën, me anë të endoscopic kirurgjisë që surgery, bëhet në it is very mënyrë light, endoskopike, është shumë e lehtë dhe e padhimshme, and the reshaping of the soft palate. dhe riformimi i E qelzës së mënyrës të sipërme, qelzës së po. sipërme. This is a little bit more discomforting, but nothing. Por kjo është pak e bezdishme, In por comfort nuk to është the asgjë big krahasuar me avancimin e nofullës. E qartë. Paka shumë kjo është mënyra e trajtimit. Ne në program është hera e parë që flasim për këtë sindrom, kaq shumë të përhapur, e cila vërtet na pas ka munguar informacion në fakt në lidhje me të, kështu që sa mirë që dëgjuam sot nga doktori. Në Spitalin Amerikan, të gjitha këto trajtime ofrohen? Yes, yes. I born in my specialty with this kind of surgeries because in Trieste where I make the specialty in university. Po, në vendin ku unë kam kryer specialitetin në Universitetin e Triestës, 26 years ago. 26 vite më përpara, Was the one of the first in Italy. ishte një nga të parët, një qendrat e para në Itali, që trajtonin problemin e apneas obstruktive në mënyrë kirurgjikale. Dhe jam mësuar me këtë ndërhyrje From prej lot of time. shumë Gjithsesi vitesh. për ata që kërkojnë një takim me doktorin që ne kemi në studio, e gjej në Spitalin Amerikan 3, edhe njerë doktor Andrea Palmieri. Ju falenderoj shumë për gjithë informacionin që na dhatë sot. Falenderit, Thank you, jeni thank mirë you pritur. very much. Thank you Falenderit very shumë. Të dashur miq, kemi pritur në fund për sot. Ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen. Shihemi nesër. Mirupafshim.